Vlezet e doshër, do ndalë me pikat shkurta se si islami e luftoj këtë dukuri negative, gjithësisht aksidentet të cilët bohen në rrugët tona, lagjet tona dhe vendet ku banem. Vlezet e doshër, njëset duhet të adin gjithë se cili prej neve, se islami nuk miret me shkacet, islami nuk miret me ndodhi, mirë po islami mundohet të lufton shkacet, shkacet që shpije në ndodhi. Islami s'ka ardhë fole për aksidentet, mirë po islami ka luftu çdo ves të keq i cili është shkak, është sebep që të qonë deri në aksidente. Çdo send e cila shpije në aksidente, islami e ka luftu me të madhe. Andaj vlejtë doshër, sindin e partë të cilën e luftoj islami dhe kjo është unanimikisht pajtimin e gjithë njerëzimit, musliman dhe jo musliman, është se islami e qërënjosi alkoholin, i qërënjosi llojet e drogave, i qërënjosi çdo send që ja pin njeriu në mendjen, ja merë njeriu në mendjen, andaj islami e ndaloj. Bile ka argumente të shumëta me qindra mija argumente që ja tërheq vëretjen besimtarve që mos dit, do me thonë, s'po foli kur t'i graje kerit, s'po foli kur t'a ngrajnë kerin, s'po foli kur t'ket do një mjetë të timi hip, kur t'i ngaje t'i shkaje, jo vlejtë doshër, islami alkoholin dhe drogët i luftoj në përdiqëmërin e gjdo besimtarit. Pra alkoholi është haram në gjdo moment, në gjdo qas dhe në gjdo gjendje. Andaj vlejtë doshër, një ndërsebepët kryesore që ndodhin aksidentet në mesin e besimtarve, mesin e muslimanve, edhe mesin e njerëzimit është alkoholi. E për mësmarët e rikëtu, islami para prake ndaloj. Para se divjen deri tek ndodhia, islami e pkuti në roj. Islami tha alkoholin, drogat dhe mjetet të cilët, dhe mjetet, apo elementet, apo sendet të cilët, qojnë deri tek pija, mja hub vedije njeriut, janë të ndalume në islam, çdo substancë e cila është shkak që njeriu me dhe islami e ndaloj. Andaj vlezë doshër, një ndër sebepet kryesore që janë të ndeshjeve është alkoholi apo drogët e ndryshme të cilët njerëzit i morin dhe i konsumojnë dhe më pas vinë deri tek ajo.